Çfarë po ndodh? Kryemadhi bën lëvizjen e papritur që në mëngjes. Zbuloni vendimin e rëndësishëm të LSI-s. Kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi do të zhvillojë paraditën e sot me konventën kombëtare për shpalosjen e propozimeve kryesore të LSI-s. Kryemadhi bën medije se disa prej propozimeve kryesore të LSI-s lidhen me zgjidhjen e papunësisë, për krahjen për gruan dhe subvencion për çdo fermer dhe blegtor. Mirëmëngjesi. Ju ftoj sot të më ndiqni në orën 11 nga konventa kombëtare për shpalosjen e propozimeve kryesore të LSI-s. Zgjedhje për papunësinë, shpresë për rinin, për krahje për gruan, subvencion për çdo fermer dhe blegtor. Shqipëria, shtëpia juaj.